Përzieni boksin me shahun dhe çfarë del? Chess boxing. Ky lloj sporti i shpikur nga artisti holandez Jep Rubing, sjell bashkimin e dy disiplinave dhe idenë e merr nga një libër me ilustrime të vitit 1992. Në versionin e librit të Enki Bilal, kundërshtarët ndeshen fizikisht me njëri tjetrin pas përballjes mendore mbi fushën e shahut. Por kjo nuk ju duk shumë praktike Rubingut, që e zhvilloi më tej idenë deri në shndrimin në formën e chess boxing që ka sot, me raunde alternative shahu dhe boksi dhe një sër rregullash të detajuara. Enki Bilal, që janë dizajnator francez. Është një sport shumë kompleks. Ai thyen çdo stereotip, si atë të boksirit të ashpër e tërvrasht, ashtu dhe të lojtarit peshkop të shahut. Rregullat janë të qarta. Gara zgjat 11 raunde, 6 për lojën e shahut dhe 5 për boksin. Zakonisht një ndeshje zgjat deri në 45 minuta. Chess boxing ka nisur të përhapet shumë dhe sot ekzistojnë në 10 federata kombëtare me rreth 3500 tithtar të saj, kryesisht në Gjermani, Britani dhe Indi. Ata janë thuajse tërësisht meshkuj, por për këtë disiplinë edhe femrat kanë nisur të shfaqin mjaft interes.